Kjo është një vjedhje, Zyzja thot, më gjeni ju tani, se ku kam shkeru ligjin? Që është vjedhje din gjithë. Po ku që është vjedhje, më? Thot, më thuaj kam shkeru ligjin. Ligji para shkeru, është tentua një vjedhje, më falë. Është tentua një vjedhje. Më thuaj që farë të është vjedhje. Më thuaj, më thuaj, më thuaj, nuk kam shkeru ligjin, që është tentua një vjedhje. Ka një gjithë këtu, kjo zotër ja këtu, kjo zotër ja këtu, edhe një qësë të persona si pune këti, nuk shkoj në burg, Shqipria nuk betë ku. Si të shkoj zotëria në burg? Zotëria duhet ishte në burg, jo të shkoj, duhet ishte në burg, duhet a kështë në arrestuar me njerë. Po duhet ishte për qëfar? Në qoftë të se, njerës si pune ati, jo vetëm si pune ati, po dhe shefi ati, edhe shefi të ati, nuk shkoj në burg, kjo këtë vënd nuk bëhet. Kjo është, nuk ka asnjë diskutim. Ky tani jo vetëm që nuk është në burg, po vjen këtu, ky vjen këtu, ky vjen këtu dhe pa turp fare, vjen na thotë na bën gjithë për budallinë, ku kemi ulur, dakor? Sigur ne jemi budallinë, këtu kemi ja bëjmë rastësisht këtu, dakor? Edhe gjithë shqiptarët, edhe u thotë që ç'a keni u thotë që atarojnë. Vjen ka patur thotë. Bën edhe